Nderuar miq, selam aleikum dhe mirë se të dëgjojmë. Edhe sot jemi në takimin tonë të përjafshëm në emisionin Cilësitë e besimtarëve në Kur'an. Do ta shoqëroj edhe sot hoxhën e nderuar Hoxh Mustafa Tëniqi. Selam aleikum Hoxh. Mirë. Aleikum selam wa rahmetullah, mirë se u gjetëm. Nderuar miq, do të flasim sot për largimin nga fjalët e kota. Në fakt, fjalët janë ato të cilat na shoqërojnë vazhdimisht në jetën tonë. Shpesh angazhohemi me fjalë të kota, me fjalë të dëmshme, me fjalë dobishme. Pra fjala shpesh është, si thua, fjalët dhe vepra. Fjalët dhe veprat. Në rregull. Hoxh, ne kemi dëgjuar shpesh që e kemi dëgjuar jo vetëm në ligjërime fetare, po edhe në këshilla të përgjithshme që largimi nga fjalët ofenduese, nga fjalët e ulta, nga fjalët përçmuese është diçka jo etike së pari dhe e ndaluar në fenë islame. Ndërkohë, ne sot do të ndalemi për fjalët e kota. Çfarë ne kuptojmë me fjalët e kota? Çfarë ne kupton Kurani kur referohemi fjalëve të kota? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Të gjitha falëndrimet janë vetëm për Allahun xhalla xhelalut, plot fuqishmin, bojarin ai cili na krijoi dhe furnizoi. Salavatet e dërgojmë pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin për familjen e ndershme të profetit, për shokët e tij besnik dhe për gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Është vërtet që vetë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka ndaluar që të flasim me fjalë të pahishme, me fjalë të ulta, me fjalë të përçmuese, me fjalë të ndyra, me fjalë të pista, elloj lloj. Mirë po, Kurani famëlart i jep një shkallë ose e rrit besimtarin ose don të arris nivelin e një muslimani të vërtetë, domethënë më lart, që nuk bëhet fjalë ti të ruhesh vetëm nga fjalët e pista, të ndyra, të këqija kështu me radhë. Por duhet të shkosh deri në shkallë sa mos të përzihesh me fjalët e kota, mos të përzihesh me veprat e kota. Atë çfarë kuptojmë me fjalë të kota dhe me vepra të kota? Kuptojmë atë që gjithçka që është e padobishme për muslimanin, ai konsiderohet të kotë. Nuk është kusht konsiderohet e ulët. Nuk është kusht të konsiderohet, do të thotë, diçka përçmuese për tjetrin. Jo, mjafton të merresh me diçka, qoftë fjalë ose vepër, të merresh me diçka e cila nuk është e dobishme për ty, atëherë dije se a hyn te gjërat e kota. Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: "Qad aflaha al-mu'minun." Kan shpëtuar besimtarët, "alladhina hum fi salatihim khashi'un." Të cilët kur e falin namazin, e falin me frikë dhe me respekt, përqendrohen dhe ja e përkushtojnë vetveten e tyre Allahut të madhërisëm brenda, domethënë, ciklit të adhurimit. Pastaj thot: "Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun", dhe ata të cilët fjalëve të kota apo veprimeve të kota, pra gjithçka që është e padobishme, largohen prej tyre. Kështu thot Allahu xhalla xhelalu në Kur'an. Pra fillimisht ne hep shpëtimin e besimtarëve duke na treguar cilësitë e këtyre besimtarëve të cilët kanë shpëtuar. E fillon më njëherë me dy gjëra. E para, nëse vërtet je musliman i vërtet që don të adhurosh Allahun e madhërisëm ashtu siç duhet dhe ashtu si kur kënaqet vetë Zoti i plotfuqishëm, atëherë dije se duhet të jesh i përkushtuar. Ashtu sikur përkushtohemi me njëri tjetrin në biseda, në komunikim, madje tjerët gjatë komunikimit të tjerët, pala e dytë, qoftë pala e tretë, janë ata cilët kërkojnë nga ne vëmendje, pra ne të jemi, domethënë, të kemi një lloj etike në komunikim. Mos të jemi, domethënë, përçmues ose nënçmues, të japim rëndësinë vetë gjërave dhe rëndësinë vetë personave, atëherë mendoni se Allahu xhalla xhelalu nuk e meriton që ne të paraqitemi para tij me një përkushtim të vërtetë. Kjo është cilësia e parë e besimtarit. Jemi krijuar në këtë botë që të adhurojmë Zotin. Mirë, por nuk mjaftohet me kaq. Allahu thot subhanu teala, cilësia e dytë, janë disa cilësi që vijnë ajet kuranore, por do të mjaftohemi me këtë, domethënë, sepse është temës ku thot: "Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun", përveç se falin namazin me përkushtim, kjo nuk mjafton, por edhe kur shikojnë, kur ndeshën, kur kalojnë, kur komunikojnë me fjalë, me njerëz që kanë fjalë apo veprime të kota, pra të padobishme, atëherë ato largohen prej tyre. Pse? Sepse besimtari i vërtet është ai i cili ndjen, pohon dhe beson se gjërat në këtë botë, derisa jemi brenda ciklit të
të sprovimit se cili prej nesh do të veproj mirë dhe cili do të veproj keq, dhe cili prej nesh do të kënaqë Zotin dhe cili prej nesh mund të meritoj, domethënë dënimin e Zotit të plot fuqishëm, atëherë nuk ka gjë tjetër vetëm se e mira dhe e kota, vetëm se haku dhe vetëm se e vërteta dhe e pavërteta. Gjë e cila ne, gjë për cilën ne do të japim llogari në ditën e gjykimit. Atëherë un nuk jam përgjegjës që të harxoj kohën dhe nuk kam pse të harxoj kohën mas fjalëve të kota dhe mas veprimeve të kota, ndërkohë që mua më kërkohet diçka tjetër, andaj dhe Zoti ajetin kuranor e shfaq, domethënë shumë bukur kur thot qad aflaha almu'minun, kanë shpëtuar, pra kjo është rruga e shpëtimit, që ti të përqendrosh dhe të përkushtohesh në adhurimet e Allahut xhalla xjalalu, në të njëjtën kohë mos mendosi adhurues i mirë nëse ti mas namazit, mas adhurimeve shkon dhe përzihesh me njerëz me fjalë të kota, me veprime të kota, pra në gjithçka që është e padobishme. Pra duket hor sikur meditimi i cili e ka shpën besimtarin që të pranon ekzistencën e Zotit dhe qëllimin e ekzistencës së tij në tokë, duket sikur shkon paralelisht dhe me angazhimin e tij në jetën e tij. Pra i zgjedh veprat dhe i zgjedh fjalët. A do të thotë kjo hor se një besimtar duhet të largohet nga çdo gjë që është e padobishme, qofshin fjalë, vepra, diun aspekte të tjera? Patjetër, sepse nëse vërtet don të shpëtojë, nëse vërtet do t'i garantoj vetvetes se ti se është në rrugën e mbarë dhe në rrugën e kënaqësisë së Zotit fuqiplot, duke qenë se në ditën e gjykimit nuk ka gjë tjetër vetëm si një xhenet dhe një xhehenem, vetëm si një parajsë dhe një zjarr, domethënë që është krijuar enkas për dënimin, atëherë njeriu duhet të nxitojë, jo të largohet, por të nxitojë dhe të vrapojë rreth punëve të mira, rreth punëve që kënaqin Zotin fuqiplot, të shkojë dhe të takohet, domethënë dhe të bashkëpunojë dhe të komunikojë me ata njerëz të cilët veprat e tyre janë të urta, janë të mençura, fjalët e tyre janë të urta, janë të mençura, që do të thotë nuk lidhet me njerëzit të cilët veprojnë dhe flasin fjalë të kota dhe të padobishme. Allahu subhanahu wa ta'ala në një prej ajeteve kuranore thotë: "Wa idha sami'u al-lagwa a'radu 'anhu." Dhe ata, besimtarët e mirë, kur dëgjojnë fjalët e kota apo kur shikojnë dhe ndeshen me veprime të kota, pra të padobishme, thotë largohen prej tyre. E kanë ndjenjë, e me njëherë arrin të analizojnë, me njëherë arrin të kuptojnë që kjo është diçka që nuk shkon. Atëherë mos u huto, se nëse huto është fillimisht njëriu, çfarë do të filloj t'i pëlqejnë ato fjalë të kota, deri sa do të kargjoj kohën ato fjalë të kota, deri sa do të bëhet ky vetë pjesë atyre fjalëve të kota, dhe mas fjalëve të kota nuk vinë gjithë tjetër vetëm se pa drejtësi dhe zulumet që futet njëriu me fjalë në thellësinë e jetës së njerëzve të tjerë. Pra ky është fjalë të kota, fjalë të padobishme, është kufiri mes të mirës dhe të keqes. Ne e thamë që nuk është kusht njëriu të largohet nga fjalët e pista, fjalët e ndyra, fjalët për çmuese, fjalët e këqija kështu më radh, por sepse ato janë të dënueshme, janë të qortuar, janë të qortuara që të gjitha, por që mos shkosh deri aty, atëherë shiko, ke një kufi këtu, mos u afro këtij kufiri që mos shkosh deri aty. Pra janë domethënë disa kufi që i ka vendosur Allahu xhelle xjalalu për vetë mirën e njerëzit. Wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Përveç u larguan sa herë që dëgjuan apo pan, domethënë vepra të padobishme, pastaj thanë, ne kemi punën tona, ju keni punën tuaja, që do thotë nëse unë jam i angazhuar për punë të mirë dhe me fjalë të mira të dobishme, nuk kam se të harxoj kohë dhe të angazhohem tani me fjalë dhe me vepra të padobishme. Do të thonë ka një ndarje. Nuk po të ofendoj, nuk du të keqen tënde, por të paktën unë du të mirën time. Nëse ti nuk e zgjodhe dot siç duhet të mirën tënde, kjo s'do të thotë që unë të shkoj mas teje, por patjetër duhet të distancohem. Lena a'maluna wa lakum a'malukum. Ne kemi punën tona dhe ju keni punën tuaj që keni zgjedhur po vet. Pastaj thot: "Selamun aleikum la nabtaghil jahilin." Thot paqja qoftë mbi ju. Pra nuk është se dua të keqen, jo unë po largohem për të mirën time. Të këshilloj dhe ty po ashtu të largosh atyre veprave dhe atyre fjalëve të padobishme. Por nëse ti e ke zgjedhur dhe nuk don, atëherë them paqja qoftë mbi ty, mirë po unë nuk kam dëshirë që të synoj domethën fjalët dhe veprat me fjalë e atyre njerëzve të cilët veprojnë sipas domethën me mund t'i çojë kjo gjë në ignorancë. Në ignorancë bëhet fjalë gjithçka që Islami ka qortu, domethën, apo është në përngjësim me veprat para se të vinte Islami, domethën, të paraqitej Islami në gadishullin arab. Pra Allahu i madhërisëm në këtë ajet kuranore tregon qartë. Largohen, thon, ne kemi punën tona, ju keni punën tuaja, për ju qoftë paqja, Zoti ju mëshiroft, Zoti ju falt, ama unë nuk kam dëshirë të marr pjesë aty. Ky është besimtari i vërtet që na ka dërguar Allahu i madhërisëm në Kur'anin famëlar.
Hosh, shpesh hasim ligjërata që shpesh ju xhallar flisni për situata perfekte, për atë më të mirën, për realitete ideale, ndërkohë që shpesh realiteti nuk është aq ideal. Nuk është aq e thjeshtë që një besimtar të distancohet kaq lehtë nga situata që ndoshta nuk është se e gjen veten aty. Jeta jonë shpesh është e lidhur me situata ku fjalët janë të kota, ku veprimet janë të kota, mirë po na duhet të shoqërojmë dikë apo na duhet që të angazhohemi aty. Në këtë rast, si gjykon Kurani një besimtar i cili e ka të vështirë ose ndoshta ka detyrueshme që të gjendet në situata jo dhe aq komode? Dihet që njeriu duhet patjetër domethënë të komunikojë me njerëzit. Madje kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot el mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbir ala adahum khairun min al mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbir ala adahum. Është hadithi te Sunani Abu Davudit. Thot besimtari i cili përzihet me njerëz të tjerë dhe përrjedhoi ky do duroj mundimet që vijnë nga ata, çfarë do thot mundime? Pra ata nuk do të flasin gjithmonë fjalë të mira, nuk do të veprojnë gjithmonë fjalë të mira. Madje nuk janë, nuk është thjesht kategoria se janë të padobishme. Ndoshta mund të jenë një gradë akoma më poshtë, një shkallë akoma më poshtë. Mund të jenë ofenduese, mund të jenë edhe padrejtësie kështu më radh, duhet dërosh për Allahut, të dërosh mundimet e tyre. Pra është më i mirë ky besimtar, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, sesa besimtari i cili veçohet dhe përrjedhoi nuk ka se çfarë mundimesh të dërojë. Çfarë ndodh? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe të nxit që të komunikosh me njerëzit, nga ana tjetër të këshillon, madje të urdhëron bashkë dhe vet Allahu i madhërisëm në Kur'an që ti o njeri kujdes mos u fute fjalët e kota. Atëherë si ti bashkojmë të dyja? Kemi një ajet kuranor ku Allahu xhalle xjalalu kur na tregon cilësitë e besimtarit thotë wa idha marru bil lagwi marru kirama. E kur kalojnë thotë aty ku ka fjalë dhe vepra të kota, ata me fjalë janë fisnik. Ata janë të mirë, ata janë të pajshëm, ata janë mi fjalë njerëzit me etikën e vërtet dhe me domethënë me veçoritë dhe cilësitë e vërteta. Si ta kuptojmë këtë? Që do thotë ti patjetër duhet të komunikosh me njerëz, sepse jeta është e tillë, sidomos në ditët që po jetojmë. Jo vetëm kaq, po pejgamberi alayhi salatu sallam thotë më mirë merr përsipër të durosh mundimet e njerëzve, por i ke çelur, i ke hapur një portë të madhe ti ftosh ata tek rruga e Zotit. Kjo është më mirë sesa të tregosh frikacak. Gjoja për të ruajtur veten tënde shkon me një qoshe atje domethënë, ke mundësi të bësh da vetëm, ke aftësi, ke dituri, ke urtësi, ke mençuri për i frikacak. Kjo është e papranueshme. Atëre, bëu më shumë i guximshëm sepse Zoti është mëshirues. Zoti është falës. Edhe ti mund gabosh diçka, po Zoti ka për të falë. Zoti do të mëshirojë, prandaj dhe Zoti ka mëshirë më të madhe sesa dënimi. Nga ana tjetër, Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë: "Wa idha marru bil lagwi marru kirama." E kur kalojnë, nuk thotë bëhen pjesë. Nuk thot mi fjalë janë prej tyre, por thjesht kalojnë pra komunikime është i tillë që patjetër do takohemi, do të komunikojmë me ta, thot merru kirama, ata janë fisnik, ata janë të vërtet, ata janë të mirët, ata janë morali vet. Çi do të thot? Në komunikim me sipër, unë përçova mesazhin tim, kur shikoj që mesazhi u dëgjua mi fjalë, mundohem për një të dytë, për një të tretë derisa të vi domethën të arrihet synimi. Nëse shikoj se mesazhi shkoi, detyra u kry, dhe obligimi im dhe më thonë shkoj të gvendi vetë, por pasaj ullëzimi është ndorë të Allahu Xhelle Xhelalu, unë nuk bëhem më pjesë me të keqen. Pra ndaj dhe Allahu i madhërisëm në Kur'an thotë, kur kalojnë thotë dhe jo kur futen brenda, kur kalojnë dhe jo kur bëhen pjesë, kur kalojnë dhe jo ku janë edhe të jenë prej tyre, kur kalojnë në aty ku ka fjalë të kota dhe vepra domethënë të padobishme, atëherë ato kalojnë me fisnikëri për mi tregu atyre, sikur ajeti që ne e tham pak më parë, shiko, ne shkputemi, ne kemi punën tona, ju kemi punën tuaj. Që do të thotë në komunikimin sipër, patjetër që do të na shfaqen njerëz të cilët kanë lloj-lloj vesesh negative dhe të liga. Atëherë ne do të jemi domethënë të gatshëm dhe vigjilent që mos të ndikohemi për tyre. Të bëjmë punën tonë, ndoshta jeta mund nuk është vetëm çështja e thirrjes islame, mund të jetë edhe çështja e komunikimit me fjalë dhe bashkëpunimit reciprok. Do të shkosh në një dyqan sepse ke nevojë të blesh diçka, mirë po ai person aty në dyqan mund të jetë një person domethënë i cili mund të flasë dhe mund të veprojë lloj-lloj vepra që ti ke frikë tani të shkosh të marrësh një mall, një diçka, një nevojë që ty të duhet domethënë merr për me e ble, për me çun familje, ke frikë sepse filanësh jo, shko fisnik, trego fisnikrin tënd. Trego etikën tënde, trego moralin tënd, trego se je musliman, trego se je dorëzuar krijuesit, je nënshtrua Allahut xhelle xhelalu dhe flet gjithmonë njeriu me fjalët më të mira, më të bukura, më fisnike, më bujare. Po ju po tregoni gjithashtu se fjalët e kota janë të rrezikshme.
ato angazhojnë njerëzit me gjithë ato kota dhe si thua ja ulin nivelin atij. Ndërkohë që shumica e njerëzve neglizhojnë këtë pjesë. Shpesh shqiptarët janë të prirur që të rinë kafeneve me orë të tëra dhe dihet që në kafene apo ambiente të ngjashme nuk është se ka fjalë të dobishme. Si e shihni këtë lloj neglizhence ndaj fjalëve të kota, ndërkohë që rreziku i tyre është i madh? Janë aq të rrezikshme sa njerëzit nuk e çojnë dot ndër mend. Pse? Së pari, mund ta përkufizojmë fjalën në dy arsye. Arsye e parë, nuk kanë çuar ndër mend porositë dhe ajetet kuranore. Allahu i madhërisëm thot: "Idh yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid." Ku do të shkojë njeriu? Ku do të takohet me shokët e tij, me në punën e tij, në aktivitetin e tij, duhet të ndjej ajetet kuranore kur Allahu xhelle xhelalu na tregon se djathtas dhe majtas ti qëndrojnë me lekët. Qëndrojnë me lekët me të vazhdimisht dhe kanë janë të ngarkuar për një detyrë, domethënë që kanë ngarkuar vet Zoti i plot fuqishëm. Nuk mund të shqiptoj një fjalë. Një fjalë thotë vetme, vetëm se ata janë të gatshëm ta shënojnë. Janë të gatshëm të shënojnë. Ç'do të thotë? Njeriu duhet të ndjejë mbikëqyrjen e krijuesit. Njeriu duhet të ndjejë mbikëqyrjen në të njëjtën kohë e dy rojtarëve që kalon Allahu xhelle xhelalu dhe janë të gatshëm të shënojnë. Nëse është e mirë, e shënon për mirë. Nëse meriton, domethënë të shënohet për keq, ai do ta shënojë për keq, sepse njeriu vetë e zgjodhi atë. Ose kjo është për fjalët, po ashtu ke edhe për veprat. Ku thot Allahu xhelle xhelalu: "Ma ta'maluna min 'amalin illa kunna 'aleikum shuhuda." Ju nuk mund të veproni një veprim të vetëm, një punë të vetme, sikur fjala në rastin e parë, në rastin sikur një punë të vetme, vetëm se ne jemi dëshmitar për ta. Pra për çdo fjalë dhe për çdo vepër, duhet ta ndjejë muslimani, ta ndjejë besimtari që të shkojë te kjo cilësi e madhore, domethënë, e largimit nga gjërat e padobishme, se Zoti është mbikëqyrës. Dhe Zoti ka ngarkuar me lekë të cilët vetëm shënojnë. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kush ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit, shikoj, Allahun dhe ditën e gjykimit, Allahun e besojmë, e adhurojmë, por prit se ka dhe një ditë gjykimi që po ky Zot që të adhurove do të kërkojë llogari për gjithçka që ke vepruar. Pra kush beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flas të mirën ose le të hesht. Janë gjithë të porosi, qofshin kuranore, qofshin nga hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që na bëjnë ne, domethënë të ndjejmë mbikëqyrjen Allahu subhanahu wa taala. Pra njerëzit, shumica e njerëzve nuk e kanë këtë. Për fat të keq. E para, e dyta, njerëzit i është lezetuar muhabeti. Janë lezetuar kafenet. Janë lezetuar, domethënë, fjalët. Tani, nëse më lejoni unë të bëj një pyetje. Njeriu i madh nga njeriu i vogël, ku matet? Televizioni që ka, telearpërmësia që ka, unë nuk di se mund të realizoj një punë të madhe kur shumicën e kohës e kalon kafe. Do thotë që jam njeri i vogël. Më falë që e bënë pyetjen, po vetëm përgjigja. Atëherë çfarë ndodh? Domethënë, unë jam njeri i vogël nëse kam synime të mëdha dhe këto synime i realizoj me shpresa. Inshallah do bëhet, hase do vinë ditë mira, hase inshallah do vi filani që do më ndihmoj, do takohem me këtë kështu më radhë, gjithë këto funi funit i bëj që të gjitha në kafe. Atëherë dije se ti ke synime të rreme dhe një njeri i vogël, një njeri i vogël. Njeriu i madh nuk ka kohë të rinë në kafe me njerëzit. E jo më të ulet kafeneve, madje ajo pasaj çështja e lezetit që thon shpar, i lezetojnë fjalët, madje mund të lezetojnë dhe përgojimet, mund të lezetojnë dhe thashë themet, mund të lezetojnë dhe hulumtimet që u bëhet njerëzve të tjerë, të gjitha këto futen te gjërat e kota dhe veprimet e kota që tregojnë kotësinë atyre fjalëve dhe veprave dhe vogëlsinë e njeriu. Atëherë domethënë nuk ka më kuptim. Njeriu, kjo është pika e dytë që njerëzit nuk e kuptojnë. Nuk meriton njeriu më këtë zgjuarsi që ka dhënë Allahu xhelle xhelalu. Ta kaloj kohën me këto gjëra të vogla, për ndryshë është i vogël. Atëherë, ta kaloj gjëra me gjëra të mëdha në përpjekjet e tyre dhe nëse nuk arriti të realizoj, shpirti i tij është i madh, mendja e tij është e madhe, zemra e tij është e madhe, andaj dhe shpërblimi i Allahut xhelle xhelalu do të jetë i madh. Nuk është kush që njeriu të arrijë të gjithë synimet e veta. Atë e din vetëm Zoti se kujt i jep sukses apo jo, por mungesa e suksesit nuk ka lidhje vetëm me sinqeritetin, ka qenë apo jo i sinqert. Ti mund të jesh shumë i sinqert, por e tillë ishte koha. E të tilla ishin rrethanat që nuk e arritë plotësisht atë që synoje, por të paktën
të jesh i qartë për diçka, të jenë të qartë të gjithë njerëzit. Vazhdon të jesh njëri i madh. Njëri i madh derisa ti përpiqesh për punë të mëdha. Të paktën kohën e kalon për këtë punë të mëdha, ti do të jesh njëri me zemër dhe me shpirt të madh. Atëherë, pretendojmë se jemi dikush, pretendojmë fjalë se kemi synime të mëdha, pretendojmë se do të arrijmë shumë në krahasim me disa njerëz të tjerë, dhe këto pretendime, domethënë, fillojmë t'i realizojmë duke nejt kafeneve, duke nejt me fjalë, duke nejt me thashë theme me njerëz të cilët faktikisht nuk meritojnë të qëndrosh ti me ta, atëherë patjetër më fjalë që njeriu do të shkojë, domethënë, është pjesë e fjalëve dhe punëve të kota dhe punëve të padobishme. Mirë, vazhdoni shpëlef për këtë pjesë të parë, ne do të rikthehemi përsëri në bisedën tonë, pjesën e dytë. Dora miq, do të shkëputemi për disa çaste, do të rikthehemi përsëri. Jemi rikthyer në studiot, ndërruar shikuesve, këtë pjesë të dytë të emisionit në ciklin e emisioneve Cilësitë e besimtarëve në Kur'an dhe sot po flasim për largimin që besimtarët duhet bëj nga fjalët dhe veprat e kota. Hoxh, ju folët për një cilësi të madhe, duket sikur të rrallin ata që largohen nga çdo gjë e kot. Prandaj ne do donim prej jush disa këshilla si të arrim këtë gratë, si të jemi për atyra ose të paktën pretendojmë që po përpiqemi të jemi për atyra që largohen nga kota. Faktikisht njeriu është i çuditshëm. Sepse vet Allahu i Madhërisht në Kur'an na përmend që njeriu është i dobët në ndjenjat e veta, është i dobët në qenin e tij, edhe pse faktikisht faqet i fuqishëm në veprimtarinë e vet. Dhe po të shikojmë me vëmendje teknologjinë e lartë që ka arritur njeriu, arritet madhore me fjalë, mënyra se si jetojmë sot ndryshe nga çka kanë jetuar njerëzit që kanë vuajtur akoma më shumë më parë, tregon që njeriu paska fuqi. Atëherë ka fuqi, por është i dobët. Ka fuqi, por është, domethënë, i mangët. Ka fuqi, por dobësia e njeriu pikërisht është në shpirtin e tij, në zemrën e tij, në ndjenjën e tij. Njerëzit faktikisht kur do komunikim me njëri tjetrin në jetën e kësaj bote, ose do shoqërohet me të mirët, ose do të shoqërohet me të këqijt, ose do shoqërohet me të dy bashk, me të dy kategoritë. Ai që shoqërohet me njerëzit e mirë, ky është i fituar. Ai që shoqërohet me njerëz të këqij do bëhet i keq. Ai që shoqërohet dhe me të mirët dhe me të këqijt, ai luan me të dyja standardet, por nuk dihet përfundimi i këtij njeriu se a do të jetë fundi i tij më afër të mirëve apo më afër të këqijve. Është rrezikuar vazhdimisht. Është rrezikuar, është në rrezik e sipër. Çështja e dy standardeve është gjithmonë rrezik. Ai që zgjedh të këqijt, ai ka marrë çështjen e tij. I Zoti di, lutim Allahu xhele xhelalu që mos na bëjë prej të tillëve, por të paktën me fjalë, inshallah themi që Zoti ja çon në kokë. Për me e kuptu që është brenda hendeku të këqijave, dhe inshallah del për atij hendeku, por është rrezikshme. Ose ka rënë brenda, është pjesë e rrezikut. Kurse ky që lul me dy standarde, edhe ky është pjesë e rrezikut. Pse? Sepse përfundimi i tij nuk dihet. Pra, ç'a dua të them? Dua të them që njeriu derisa kupton që jeta tij është e shkurtër. Synimet e tij janë të mëdha. Do të thotë nuk i arrin dot gjithë synimet me këtë jetë të shkurtër. Atëri i bie që ky njeri të arrijë të paktën sa të ketë mundësi. Mirë po, synimet e shumta dhe jetë e shkurtër, do të thotë që edhe kjo në këtë jetë shkurtër, ta kalojmë tani dhe me gjëra të padobishme, me fjalë të padobishme, duke u shoqëruar me njerëz të padobishëm, i bie që ndoshta edhe një synim të vetëm nuk arrin dot njeriu. Pra ne edhe shikojmë shumica e njerëzve vuajnë nga synimet, nuk kanë synime. Nuk kanë vizion. Nuk kanë, domethënë, mas kësaj nuk kanë dëshirë për të vepruar diçka të madhe. Ti i thuhet ti nuk jam unë prej tyre. Nuk e bëj dot këtë punë. Se bën dot sepse nuk e pas synim. Nuk e bën dot sepse nuk e pas vendosmëri, por dhe mbi të gjitha nuk je shoqëruar me ata njerëz të cilët të japin ty virtytet e vërteta për të arritur fillimisht synimet, me fjalë që të synoj njeriu, pastaj realizimin e atyre synimeve. Kemi një hadith madhështor të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Mos u shoqëro thotë vetëm se me besimtarin dhe mos të shqehet me ushqimin tënd vetëm se i devotshëm. Faktikisht kjo bën pjesë në një cilësi tjetër të besimtarit, ajo cilësia e shoqërimit vetëm me njerëzit e mirë. Pra vetëm me njerëzit e mirë. Por të paktën njeriu duhet të kuptojë, mas këtij hadithi, duhet të kuptojë që nga të këqijt vijnë gjëra të këqija, nga të mirët vijnë gjëra të mira. Kemi hadith tjetër, është madhështor dhe ky, ku thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Ed-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha." Dynjaja është e mallkuar. Dhe gjithçka që është brenda saj është e mallkuar. Përveç
tash nxjerr diçka, dhikr Allah, me kujtu Zotin, me përmend Allahun xhelle xhelalu, wa ma wala, dhe gjithçka që vjen prej saj, dhe gjithçka që merr përsipër ajo, gjithçka që lidhet me të, gjithçka që domethënë, që na ndihmon për të, ndihmon gjithçka që lidhet me dhikrin. Pra, nuk është kusht vetëm të përmendesh Allahun, me, po të bosh një punë, të rish me njerëz të mirë, kështu mëra gjithçka që të çon tek ajo, au alimen au mutaallima, ose i i dishëm ose të paktën kërkues i dijes. Nuk arrin njeriu të bëhet i dishëm, por të paktën rrin me njerëz të mençur, që do të thotë, nëse nuk arrin synimet e nuk realizon synimet, bëu pjesë e synimeve. Nëse nuk arrin të bësh i dishëm, bëu pjesë e dijes. Nëse nuk arrin të bësh i mençur, i pjesë e dëgjimit të fjalëve të mençura dhe veprimeve të urta të njerëzve të mëdhenj, nëse vetë nuk bësh i tillë. Këtë do të kemi parasysh. Përndryshe, nëse nuk kemi këtë parasysh, atëherë njeriu, s'po flasim për atë që ka shkuar tek 100, njeriu që jeton me të dyja standardet, ke parasysh ti, ai që jeton me të dyja standarde, ky njeriu do të është i destinuar, është destinuar të ketë një përfundim fel jo të mirë. Hoxh, thash edhe në pjesën e parë që ju shpesh flisni për situata ideale të një shembulli të lartë që ndoshta shumë pak kanë ata që e arrin. Ndërkohë jeta është e tillë pra që njeriu ndoshta mund të bëhet pjesë e bisedave që nuk janë as të dëmshme, as ofenduese, as në dëm të dikujt, por ndërkohë as nuk janë të dobishme dhe jo detyrimisht përfitohet diçka prej saj. Si është gjykimi për një situatë të tillë? A mund të jetë besimtari pjesë e një situate, pjesë e një bisede ku nuk ka as dëm as dobi? Këtë pyetje mund ta kuptojmë në dy dimensione. Në dimensionin e parë që njeriu kur shikon dhe analizon diçka që faktikisht nuk i duket e kot, por nga ana tjetër është e nuk ka dhe ndonjë dobi. Faktikisht në Islam është ndarë çështja. Çdo gjë që është e padobishme, çdo gjë që nuk ka dobi është e padobishme. Nuk është puna se mund të harxhojmë, nuk ka çështje, je brenda një provimi. Çdo gjë që nuk ka dobi, ajo ka me fjalë futet në kategorinë e padobishme që ti duhet largohesh nga ajo. Patjetër që duhet veprosh një. Si puna e fjalës që thot pejgamberi alayhi salatu selam, kush ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flas të mirën ose të hesht. Mos flit fjalë që ti mendon jonë se nuk ka ndonjë gjë të keqe. Jo, ose flit një fjalë të mirë që ka dobi, përndryshe hesht. Është e qartë kjo. Pra çdo njeriu nëse nuk bën diçka dobishme, di se është e padobishme. Mund të jetë kjo konteksti i pyetjes, mund të jetë ajo tjetër që njeriu mund të përzihet me gjëra të cilat nuk i dinë, janë dobishme apo padobishme. Ose si themi në gjuhën popullore, i futet hundët kudo. Faktikisht, nëse ne shikojmë se domethënë mund të kontaktojmë me njerëz të cilët nuk na kanë ftuar, mund të kontaktojmë me njerëz të cilët nuk na kanë thirrur, nuk kanë kërkuar ndihmën tonë, dhe as mendimin tonë, dhe as fjalët tona, dhe as veprat tona. Atëherë ti çfarë don tek ai? Ç'pun kemi ne me ata njerëz, nëse është kjo konteksti? Pak a shumë kjo, ka njerëz që janë energjik, duan të jenë pjesë e një bisede sepse është puna e tyre. Ka njerëz që kanë pasion që të japin atë idenë e tyre, të përfshihen në bisedë. Atëherë Allahu në Kur'an thotë: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Thot, mos u fut në një punë që ty s'përket. Mos u fut në një punë që nuk të përket, sepse dëgjimi yt, shikimi yt dhe zemra jote janë përgjegjës për ty te Zoti. Janë përgjegjës për ty në ditën e gjykimit. Janë përgjegjës për ty kur të japësh llogari përpara Allahut subhanahu wa taala. Tani, aq kohë të madhe dhe aq jetë të gjatë dhe aq kohë të lirë kam unë sa i kryeva dhe realizova të gjitha synimet e mia, tani do të shkoj se çfarë janë duke bërë njerëzit e tjerë, po s'ka kuptim kjo. Shko kur të ftojnë. Shko do më thonë dhe komuniko kur ata presin komunikimin për teje, presin diçka për teje, ose ti e shikon pjesë e realizimit të synimeve kur don ta veshësh tjetrin, më fjel me atributet e mira, me virtutet e mira, kjo është pjesë e punës, po, shko, a thjesht më fjel me marrë pjesën, diçka që nuk të takon, atëre pa tjetër që edhe kjo të futet të gjërat e kota edhe të gjërat e padobishme. Njeri u futet në ato gjëra që vërtet kanë dobi dhe të dobishmet ose jo, i mund t'i analizoj vetëm njeriu i mençur, vetëm njeriu i urtë, dhe mençuria dhe urtësia vjen vetëm atëherë kur ti fillimisht mundohesh të gjurmosh dhe të hulumtosh cilat janë ato punë të mira, cilat janë synime që duhen realizuar kështu më radh, që të bësh dhe njëri i madh në të njëjtën kohë të qëndrosh dhe të jetosh me njerëz të mëdhenj. Ndërkohë, përpara se ta mbyllë, mendon se fjalët e kota janë edhe një derë drejt përgojimit apo drejt ofendimit apo drejt padrejësive që mund të bëjmë të tjerë? Patjetër, sepse, domethënë, ne përmendëm faktikisht që
Çdo fjalë e kot, çdo vepër e kot, që në vetvete po ta shikosh, ajo nuk është se diçka e pisët, diçka e ndyrë, diçka e keqe, diçka ofenduese, por thjesht është e padobishme. Atëherë kjo është kufiri mes të mirës dhe të keqes. E përmendëm shpar faktikisht, dhe kjo është dhe përgjigje në të njëjtë konse. Nëse ti arritet e gjërat e padobishme, këto do ta bëjë njeriu që të kalojë kohë në këto gjëra të padobishme dhe derisa u largove nga e mira dhe shkove te gjërat e padobishme, dije se i e afruar te gjërat e këqija. Dhe kur afrohesh te gjërat e këqija, atëherë njeriu do të bie në hendeqet dhe në gropat e atyre gjërave që faktikisht janë të qërtueshme në formë të drejtë për drejtë, qoftë në ajetet kuranore, qoftë në hadithet e pejgamberit alayhi salatu selam. Andaj dhe Allahu xhelle xhelalu nuk ajetin që tham në fillim, domethënë, nuk thot se janë të shpëtuar ata besimtar, të cilët janë përqendruar, përkushtuar në namazin e tyre, pasaj edhe largohen nga veprat e këqija. Jo, thot largohen nga gjërat e kota. Gjithçka që është e padobishme është e kot, qoftë fjalë ose vepër. Pra nëse largohesh nga kjo, je besimtar i mirë. A nëse afrohesh te kjo, je afruar drejt të keqes dhe shumë shpejt do jesh i keq. Ose rrezikon të jesh i keq, destinohesh të kesh një përfundim i fjalë të mirë. Zoti shpëlefthosh, ne këtu po e mbyllim këtë takim sotëm. Dora miq, folëm sot për largimin nga fjalët e këqija. Ky është besimtar i mirë, ky është besimtar i devotshëm i cili largohet nga e padobishmja, largohet nga kufiri i së dëmshmës. Nëse e quajmë kështu. Dhe fatikisht kjo është një cilësi e njerëzve të cilët kanë ambicie të lartë dhe njerëzve të cilët e shfrytëzojnë kohën në maksimumin e vet. Zoti shpëlef për gjithë vëmendjen dhe mirë dëgjofshim.